Më gjaj që duat i kthemi asaj që lam në mes, në fakt, pjesës së Shqipërisë. Me atë lloj parashtrimi që më bëre pak më parë, fillova të vendoj, deri tani kemi parë terrorizmin si një grup ose individ terrorist që veprojnë kundër njerëzve të një shteti tjetër, ose të një origjine tjetër, të një vendi tjetër. Po brenda një vendi, ne kemi 5 fe të zyrtarizuara, më the pak më parë, ne s'kemi patur kur probleme të tilla, por, nëse hynë rrjetet sociale, ke një gjuhë urrejtje të të mërshme. Dhe gjuhë e urrejtjes pasaj fillon kësajt në qëllim vetvete, ndonjëherë. Duke na rrezikuar një traditë të shkëlqyer që kemi, ndoshta më të mirën që kemi në shqiptarët. Shkëlqyer, shkëlqyer, fatkeqësisht juli kemi prova të kësaj natyre, pa që nuk janë mjaftuar njerëzit vetëm në gjuhën e urrejtjes. Desha thjesht parantez, para se të vazhdojmë analizën time për Shqipërinë, për hir të qëndrimit tim korrekt para opinionit publik, nuk mundem të pranoj që qindra dhe mijëra fëmijë apo gratë pafajshme të vrarë, sidomos në Palestinë, por jo vetëm të llogaritën si dëm kolateral, nuk mund ta pranoj këtë. Dhe desha që thjesht të distancohem për këtë termin. Dhe tashi mund të vazhdojmë analizën. Thash në vendin ton, grupi më i madh fetar, por njëkohësisht edhe më i monitoruari, është grupi i Komitetit Musliman Shqiptar, i cili mund të ketë rrezik potencial, po e them, prej disa elementëve ekstremist, por njëkohësisht janë edhe shumë të monitoruar. Asnjëherë nuk i dihet, sepse kemi edhe njerëzit që dalin papritur e pakujtuar, sepse kanë mbajtur për brenda, ose me farë mënyre janë induktuar, qoftë nga pamje që shikojnë, apo qoftë nga një, si më thënë, shtytës i jashtëm që mund të ketë ndikuar me terminologjitë posaçme në këto ditë posaçme. Dhe ky është një element i ekuacionit shqiptar, një element i rëndësishëm, por që është shumë i monitoruar nga ana tjetër. Një element tjetër do të ishte komuniteti i hebrejve të Shqipërisë, i cili për momentin është, jo vetëm që nuk është i njohur si këto 5 komunitetet e tjera, por është edhe shumë akoma në hapat e tij të parë, në minorancë. Dhe ajo që mbetet për t'u parë se sa të rëndësishëm do t'jenë këta në ekuacionin e ekstremizmit apo takteve të mundshme terroriste në Republikën e Shqipërisë, mbetet të shikohet se si do të sillen ata që janë tashmë të stacionuar në Shqipëri, apo ata që potencialisht, sipas informacioneve që nuk kam mundur t'i konfirmoj që t'i bëja fakt këtu, po potencialisht mund të kthehen nga shteti i Izraelit dhe të kërkojnë vendosje në Shqipëri për arsye të ndryshme. Kjo kategori e komunitetit hebre, e cila është apo mund të shtohet në një të ardhmë të afërt në Shqipëri. Ne më falë, se ne kemi patur disa lidhje këtu në Top Channel me shqiptaro hebrejnë që jetojnë në Izrael, dhe ata thonë ne jemi rezervist, pra jemi në pritjet në atherasin, janë involvuar krejtësisht, është konsideruar që të mos shtetë luftë e Izraeli, e kanë në psikologjia të organizimin ata, ose ga dishmërin. Kjo është zetë dhe unë përsem, masit kaloj kjo periudhë, që shpresojmë të kalojë sa më shpejt. Shpresojmë të kalojë sa më shpejt dhe me ndërprerje të menjëhershme të paktën të dëmeve njerëzore. Por po them që në ekuacionin shqiptar, ta mund të reflektohen në të dyja kahet. Pra mund qëlloj që të vi një kontingent i shqiptarve hebrejnë, apo i hebrejve në origjin tjetë nga Izraeli që të vendosen në Shqipëri, dhe të reflektojnë, le të themi, atë pjesë të opinionit që ekziston në shoqërinë izraelite, të ekstremit të djathtë apo të ekstremit fetar, por, që shpresoj mos ndodhë kështu, mund të reflektojnë edhe pjesën tjetër të viktimës. Pra, mund të vinë dhe të kërkoj që të ndërtojnë një jetë në Shqipëri, apo këta që aktualisht janë në shërbim të rabinatit shqiptar dhe detyrat të tjera që ato i kanë normal si civile, po si t'ingranuar në këto detyra, funksione, mund të tërheqin vëmendje, le të themi, ekstremiste drejt tyre, që shpresojmë të mos ndodhë dhe i morëm gjithë tashti dy komunitete, njërin zyrtar më të rëndësishme dhe tjetrin që është akoma në formime sipër në Shqipëri. Përsa i përket komuniteteve të tjera, bek tashit nuk më rezulton dhe njëherë që të kënë pas, asë në loj eksesit kësaj natyre, asë në loj organizimit kësaj natyre, shushur zotit dhe shpresojmë që të mbetet kështu, nuk kanë fundi edhe ndonjë arsye ekstra shtesë, specifike që lidhet me këto ngjarjet e fundit. Dhe po flasë këtu për elementin, jo përfaqësimin zyrtar, se përfaqësimin zyrtar e kemi parë se si ka reaguar në këto ditë gjitha komunitetet. Pjesa që mbetet pastaj është pjesa e krishterëve, të cilët kanë tre komunitete, ortodoks, katolik dhe evangjelist, apo ungjillor,
të cilët faktikisht edhe pse nuk jam fort i sigurt që mund t'i lidhim me çështjet fetare, po për sa i përket ekstremizmit etnonacionalist, janë një pjesë e ekstremistëve ortodoks ato që kanë bërë manifestime të qarta ekstreme terroriste në Shqipëri. Mos harrojmë këtu vitin 94 me ngjarjen e Peshkëpisë, ku edhe pse nuk mund ta lidh absolutisht që ato kanë bërë ngatrojmë ortodoksërin në shqiptare me atë greke, se krijohet konfuzion, është kisha autoqefale, e kemi konsideruar gjithmonë veten muslimanët me ekstremistët e pa korrigjuesh. As nuk po ngatarojmë ortodoksët me ekstremistët e pakorrigjueshëm. Por para disa ditëve, rasti i Kacifasit ishte një rast që foli qartë, pasi jo vetëm musulmuan forcat tona policore, por pas asgjësimit të personit në fjalë, familjarët e tij dolën mediatikisht dhe thanë që në greqisht, kjo këtu është tokë greke dhe tokë ortodokse. Pra këto janë manifestime të cilat emocionet e fundit që ndodhin në konfliktin izraelo-palestinez shpresoj dhe besoj që nuk kam pse të reflektoj. E qartë, Muzhaqi. E qartë se jam tek minuta e fundit. Ti marr edhe një